Bëni kujdes, vllazën e motra, mos gaboni assesi të blini certifikata, pra të gjuhës gjermane A1 apo B1 apo çfarë do që ju duhet, se ja sheni sherrin me të vërtet. Por nga në mu, kontaktoni pra në këtë numër +383 49 216 060. Është një vajzë po Ema, e cila ju ndihmon çfarë do lloj kursi të gjuhës gjermane, pra të arrini dhe ta përfundoni me sukses. Por jo me dallavere, ju ndihmon pra në mënyrë njerëzore duke ju mësu me një çmim simbolik pra. Jo si që kërkojnë tjerët ka 300 euro muaj, po dikon rreth 70 euro në muaj, kjo ju mundëson të mësoni pra për një muj ditë rresht dhe të përgatitni që ta jepni testin e gjuhës në cilin do institucion që ju dëshironi. Dashin e Goethe, ÖSD, Telk, e kështu me radhë. Dhe për këtë arsye, bëni kujdes pro, mos gaboni assesi të paguni teste me mija euro, edhe t'ju kushtoj shumë me paro, edhe t'ja shini sherrin pro me karrierë, me një fjalë, pro të detyroni të lëshoni Gjermaninë pro, edhe ose të futni në listë të zezë të sa t'jeni gjallë për mashtrim, për vepër penale. Për atë arsye kontaktone +33 49 216 060 Poemën, për ndryshe German with Poema, dhe jam shumë shumë i bindur, siç më keni tregu të tjerët, që kjo do t'ju ndihmoj shumë dhe do të keni sukses. Unë ju përshëndes të gjithëve, me respekt, Muhamet Bajram Mehmeti, kaloni sa më mirë.